Mirien, festivalin e madhë në Shqipëri, festivalin e radio-televizionit shqiptar, kur je paraqit, e ke ndryshu skenën barë shqiptare për gjithmonë. Edhe kjo është një fakt që nuk muj mik kërkush prej njeve. Qoftë me këngë, e qoftë edhe me lukën tonë. Ka qenë e pa imaginushme që shke godit ndysha e ja për një herë. Qfar emocioni ishte? Fillimisht, Adelina, shumë faleminderit se duke i përmend ti që ke qenë edhe vetë prezente aty, i din mas mirë i mundshëm se të gjithë gazetarë tjerë që kanë ditë me mi bëa këto pyetje dhe mënyra më drejtu si që po më drejtojshte. Për këtë gjithë falenderoj jashtë masë shumë. Jashtë masë shumë. E pres një jetë tërë. Sepse ka njerë, unë jam edhe modeste, kur në momente caktume nuk më bëhet pyetja kaq direkte si që ma bëhen e te. Unë e pres një jetë tërë me ti thonë këto sene në sy. Falenderoj Zotin që e ka mundësin mja thonë publikisht. E vlerësoj jashtë masë shumë. Ti e din atëhere se kemi qenë bashk, edhe kemi qenë i katërshe fantastike. Po, e vërtit. Kemi shkëllqy të të katër, të tjove të monë, ke qenë ti, ka qenë Sabri Fizullahu, edhe Armend Rexhepagjiçi. Në Aida. Me Aida Barakuan. Kështu që na kemi shkëllqy të të katër të Kosovarë. Në realit e pibjen 5. Ama vesh ti ke fitu vend. Po, unë e fitova vendin edhe ajo ishte një befasi. Edhe kjo vjetë shumë për shkëllqimet tona. Po. Isha unë atëhere Mirie Braha e njohur në Kosovë më shumë në zhanrin e muzikës populore. Dhe diri në atë ko gja shumë paracitjet e mija dominojshin me veshe komptare. Dhe një pjese e popullit Kosovës, dhe me thonë edhe mërgjimtarët, normal, më kishin identifiku më tjepër me zhanrët muzikës populore e jo me zhanrin e muzikës e letë. Po, me cilin e paracita atje. Që u paracita atje. Dhe e di që e mbaj mend mirë të regimin e Naim Krasniqit që ishte autori kangës që fitoj, dhe me thonë që unë pata fatin me këndu. Lotën në përfat që thotë kur ke dalën skenë, thëtë jo më habit, mas pari, a është e mundon kjo Miria, sepse ishin mësu më mpa në zhanërin e muzikës populore këne, edhe pali se qka kanë mendu, qka kom veshon, unë e vesha një fustan të i për elegant, po të i për elegant, me dorëzat të bardha, që dhe sot me vesh, është en, po është en, është en, nuk turpnosh me ta, që është shumë i bukur. është e vërtit, edhe si duket edhe ishte fati im, i mirë, do me thonë, t'jem unë ajo. Edhe zëri. Edhe bukuria. Ajo, pas taj, vërsoj edhe juria, po mendoj që isha edhe femër me fatë. Edhe me fatë, po nuk më tregove qëfar emocioni ke pas. Emocioni, me të thonë të drejten, ka qenë diri në qjelë. Apo? Por nuk ka qenë emocion veç për vetën time, sepse dëshirojsha për të gjithë. Për krej. Por ajo, kur dola në pozitën e tretë, bile unë e kam dalë pej emocioneve, than le del vendi pari, dyte dhe i tret, kom dalë edhe one para kohës në skenë, veç kur e kom pa vetën në skenë. Edhe po, por më ndej me që nuk kemi pas shumë televizion këtu në Kosovë, ishte kohë e vështirë. Atëherë, nuk e kam ditë që kanga ishte bërë aq hit i madh, që edhe sot e kësaj dite ajo është mega hit. Atëherë, me kalimin e kohës, ndërku e kam marrë vesh edhe ka qenë gzim, pastaj i dyfesht, për suksesin e kongës. Por, unë e sa e shkojnë Shqipërije, ma përmendin pamjen time, veshjen time dhe këtë kongë, më këthen në atë ko, në 92, do me thonë që umë lumë të rranë pa masë. Adelin, do të, si dëshmitar, pak ma onësh, do të përshkryja këtë moment, se besot që nëse do të përshkryhej një dit, një farloj, ose të stivohej një farloj piramide e vështërsive të realizimit artistik të shqiptarve, ky do të ishte një ndër momentet më të bukura të shqiptarve, se për herë të parë kombaj festivalin barë komtar dhe ishin të gjithë shqiptarët aty. Për derisa po fliste Mihria, mu më kujtoheshin krejt ato vështirësi që ne i kalonim, krejt bashk, vetëm me shku deri Shqipërije, mu të flasim vetëm me markje, veç me markje. Pa të kujtohet që kemi o thu si karvan, kolon, disa makina, bashk, si kur ja sigurojmë një sigurin njeri tjetëri. Rrugë malore, borë. E kështu, në realitet, i ka paraprik sa i gjëje, i kemi realizu disa klipet Mihrijes në për Shqipëri, dhe një dit kemi regjistru një këngë në radio-televizionin shqiptar. Aty pastaj nga kanë thënë Zhanit Siko dhe disa Bujar Kokonozi dhe disa protagonist të kohës e të festivalit.
Kishte me qenë, kishte me qenë fantastike me ardhju në festival. Edhe unë ju kam thënë, po pse nuk ja bëni një ftesë shoqatës kompozitorëve të Kosovës? Edhe atë ftesë kam sjellë unë në Kosovë. Apo ka qenë filli domethënë. Dhe ju keni konkuruar pastaj në atë e fajtori. Po unë fajtori pozitiv natra. Edhe po e bukura që vërtet ishte gjithë kombëtare, neve po përjetonim ëndrrën, ti të kujtohet se e kemi puth tokën prej asaj se po e takonim Shqipërinë më pak në një dimension më thellë, më të hapur. Tani ishim, po ishim në majë, tash të thjeshtë kupolës artistëve. Dhe vërtet të katër këngët ishin me prezencë e mbi të gjitha, tash mos se ta them po ti ishe shumë e re dhe sigurisht ishe më e reja sa 14 vjeçare, 14 vjeçare në festival. A disa jashtëzakonshme ka qenë kjo, megjithatë me pas atë fate, atë mundësi. Po ai në një gard kesh aty në me thonë që ti vrej këtu. Ja. Kemi shkëlqyu të gjithë dorën nxamë. Po pastaj edhe klimi ka qenë karvana, ju kujtohet që jemi këtu bashkë të gjithë dhe me vështërsi. Lene pa pasandaj që kemi kaluar edhe ilegalisht kufit për me shkuar në festival. Então